Kryeministri bulgar Kiril Petkov është optimist për gjetjen e një zgjidhje për problemin mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Petkov nga takimi i kryetarëve të qeverive të vendeve të NATO-s nga Europa Juglindore që po mbahet sot në Sofje të Bullgarisë, u shpreh se me kryeministrin Dimitar Kovacevski po punojnë të fokusuar në plotësimin e standardeve që i kanë caktuar dhe shpreson se për shpejt kohë do të ketë rezultate. Maqedonia e Veriut bën pjesë në familjen e BE-s dhe qeveria jonë dëshiron të arrij ky proces sa më shpejt. Shpresoj që do ta bëjmë këtë sa më shpejt. Raporti jon është përmirësuar shumë në 3 muajt e fundit. Kemi folur shumë, jemi koordinuar dhe kemi një qëllim të përbashkët. Krizën që e kemi për shkak të luftës në Ukrainë tregoi se Ballkani Perëndimor duhet të jetë sa më shumë që është e mundur stabil dhe një pjesë e madhe e këtij stabiliteti është pikërisht aderimi i Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë në BE. Shpresoj se në disa javët e ardhshme do të shpejtojmë. Kemi edhe lajme të mira nga takimet mes ministrive dhe komisioneve historike. Ndërkaq kryeministri Dimitar Kovacevski theksoi se zgjerimi i BE-s në thelb mbetet politike sigurisë dhe se stagnimi në këtë proces krijon një stabilitet shtesë për rajonin, sepse ka disa tendenca negative që krijojnë hapësirë për një ndikim të palëve të treta. Prolongimi i procesit të qasës drejt BE-s për vendet e rajonit krijon dilema që mund të rezultojnë në zvoglimin e besimit të qytetarëve ndaj BE-s. Megjithatë, madje edhe me këto sfida, Maqedonia e Veriut qëndron fuqishëm e përkushtuar në mbajtjen e raporteve ndërfaqinjësore dhe promovimin e bashkëpunimit mes vendeve të rajonit tonë. Kryeministrat i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski, i Bullgarisë Kiril Petkov, i Rumanisë Nikolae Çuka dhe i Malit të Zi Zdravko Krivopakiç sot në Sofje kanë diskutuar për koordinimin e strategjive të sigurisë përkundër kërcënimeve të luftës në Ukrainë dhe për përforcimin e bashkëpunimit rajonal të vendeve të Evropës Juglindore. Po ashtu është diskutuar edhe për energjetikën si dhe për sigurimin e ushqimit.